Raporti ka prezentuar matje të bërë me individ ku norma e zi dhe se lëndëve është vlerësuar si tregu si performancës së punës së prokurorive. Të dhënat e grumbulluara në periudhën e vlerësuar kanë treguar se prokuroria në nivel qendror ka punuar efektivisht duke arrit një shkall të zi dhe se lëndëve për 112% në periudhën janar-mars, ndërkaq në periudhën prill-qershor 169%. Kanë qenë 1.151 persona të bartur nga viti i kaluar në lëndët kundër korrupsion, janë pranuar 203 persona vetëm gjatë periudhës 3 mujore janar-mars, duke bërë që gjithsej në punë të jenë 1.354 persona, janë zgjidh, le të themi, janë zgjidh ose janë trajtu nga prokuroria 228 persona, po flasim për informatat të cilat janë kthy në kallëzime penale, dhe janë bartë për 3 mujorin pasus 1.126 persona. Klubësi i lëndëve për prill qërëshor, dhe më tash e kemi periudhën e dytë, ku kemi 1.083 persona të bartën nga 3 mujorë shqipar, 160 lëndë të reja, lëndë punë 1.243, lëndë të zgjidhura ose persona 271 persona dhe të bartur për 3 mujorin e arshëm 972. Norma e zgjidhjes, dhe të mënyra se si prokuroria ka përformu në nivel vendi në periudhën janar-mars, është në nivelin 112% dhe në prill qershor në 169%. Nga rezultatet e analizës së prezentuar, ka dalë se Prishtina ka pas përqindje shumë më të vogël të zgjidhjes së lëndëve për prokurorit themelore dhe speciale.